Ju falenderojmë që keni ardhur në këtë konferencë. Atëherë unë dua të theksoj që u bë një kohë gjatë, relativisht e gjatë të themi, që nga data 20 tetor 2023, kur u caktua masa e detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore për liderin e opozitës dhe deri më sot. Është tepër e rëndësishme që ne të ritheksojmë për opinionin publik, sepse ato me kalimin e kohës sfumohen, pavarësisht se shkeljet janë tepër të rënda. Të gjitha shkeljet e rënda të kushtetutës, të konvencës europiane për drejtat e njeriut, po dhe gjitha akteve të tjera ndërkombëtare që në fillimin e kësaj çështje dhe të cilat vijojnë ende deri më sot. Së pari, në kundërshtim me të gjitha standardet e mbarshme, nuk u mor autorizim nga kuvendi për caktimin e kësaj mase, nga ku lindën të gjitha problematikat. Theksojmë që në rastin Tahiri, për të njëjtat masa sigurimi u kërkua dhe u mor autorizim nga kuvendi. Pra një standard i dyfisht, një shkelje e barazis për para ligjit dhe shkelje e kushtetutës. Në kundërshtim me çdo rast të mëparshëm, për herë të parë nuk u shoqërua kërkesa për marrje në autorizimit nga kuvendi me prova, kur u kërkua ndryshimi masës nga detyrim për të paraqitur në masën e sigurimit arrest në shtëpim. U cënua e drejta e njoftimit për Zotin Berisha duke u përdoru regula ekstra proceduriale të cilat ne i kemi analizuar, holësisht në gjukimet që kemi bërë dhe në rrugët proceduriale. Është cënuar e drejta e mbrojtje efektive për liderin e opozitës, rikujtojmë që verifikimi i kushteve është bërë nga avokat të caktuar kryesisht në shkelje të etikës dhe mbrojtjes në konflikt me parimin e interesit me Zotin Berisha, të dokumentuar nga anajon të bëra këto fakte edhe publike edhe për mediat. Në kundërshtim të hapur me çdo praktikë europiane dhe ndërkombëtare, Zoti Berisha po gjykohet nga një gjykatë e pavarur, jo e pavarur dhe e paanshme, sikurse e kemi argumentuar dhe sikurse tashmë faktet janë publike. Ritheksoj qoftë shkarkimin e gjyqtares e cila po gjykon Zoti Berisha, nga Zoti Berisha kur ka qenë kryetar i KLD-s në vitin 1996, dhe faktet e reja të dala në dritën e publikut, të cilat e pengojnë në kushtet për të qenë gjyqtare. Zoti Berisha po hetohet dhe ende sot nuk ka një akuzë konkrete të zyrtarizuar për aktivitetin e tij politik si kryeministri i vendit, një veprim i paprecedent ku po përpiqet të themelohet përgjegjësi penale për mendimin që një deputet dhe lider i opozitës ka dhënë në miratim ligjesh dhe aktesh nënligjore në kohën që ka qenë në funksionin politik për përmbushjen e programit të tij politik kur ka qenë në pozitë. Pavarësisht fakti se çdo deputet i Republikës së Shqipërisë me kushtetut ka mbrojtje kushtetuese për mendimet dhe votimet e ligjeve në parlament. Janë shkelur të gjitha fatet procedurale në gjykimin e kërkesave të ndryshme brenda afakteve strikte procedurale që parashikon Kodi i Procedurës Penale, dhe në shumë raste të pranuara edhe nga vetë gjykatat, duke ngritur si argumentim faktin e mungesës së pasojës për një shkelje të tillë, çka gjykata legjitimon vetveten për shkelje të veta në mungesë të pasojës ligjore. Po kështu, në mënyrë të dokumentuar janë marrë vendime, ndërkohë që ka patur pezull dhe të pagjykuara kërkesa për përjashtim, të cilat konsiderojnë një shkelje flagrante e ligjeve procedurale të vendit. Në mënyrë të qëllimshme, deri sot që flasim, kemi pengesa që krijojnë me zbardhjen e vendimeve për të penguar rrugëtimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese dhe mandej në gjykatën e Strasburgut, në dieni të plot të vërtetësisë së pretendimeve tona si mbrojtje dhe pengesës me mënyrë ekstra procedurale mosbardhjen e vendimeve në rastin konkret, për të realizuar qëllimin e vetëm për të eliminuar funksionet politike të liderit të opozitës. Rikujtojmë që vetëm dje gjykata e lartë në dhomë këshillimi nuk ka lejuar Zotin Berisha për të ushtruar funksionet e tij politike dhe të marrë pjesë në seancat plenare në kundërshtim me raste të tjera analoge deputetës të cilët kanë pas qenë akuzuar për vepra penale të dhunshme kundër personit, çka tregon përsëri standardin e dyfisht të barazisë për para ligjit. Saga e devijimeve procedurale vijon ende sot që ne flasim, kur në informacionet e detyrueshme që SPAK i bën gjykatës vjen me të njëjtat prova dhe informacionet
të më pashme, që ka të regon zjatin e hetimeve në mënyrë fiktive për të mbajtur liderin e opozitës në mas sigurimi për qëllimet të pastra politike. Kujtojmë që vendimarjet e organit të akuzës për akte ekspertimi kanë qënë dhe datojmë para një viti. Më shumë na janë njoftuar pas një viti dhe ende nuk janë realizuar akte të ekspertimit, me gjithse ky procedim ka pothuajse 4 vjetë. Ajo që është evidente tashmë edhe për mediat, kryesisht demonstruar në Këshillin e Mandateve Rregulloreve dhe Imunitete, ku patët mundësi të dëgjonim debatin midis mbrojtjes dhe organit të akuzës. Organi i akuzës vijon dhe nuk na paraqit asnjë provë dhe asnjë fakt për akuzën që aludon ndaj zotit Berisha, por fshihet në pek e madhështisë që përpiqet të imponojë në opinionin publik me dhënien fund të pandërshkueshmërisë. Është dështimi më i madh që e drejta penale dhe mekanizmi penal të përdoret dhe të keq përdorë të drejta themelore të kujdo individi për të dhënë mesazhe të politikës penale. Aq më tepër këtë të pandërshkueshmërisë. Mbulesën e detyrimeve procedurale, organi i akuzës sot e justifikon me shkelje të vetë zotit Berisha. Theksojmë për opinionin publik se nuk mundet mos respektimi rigoroz i parimit të lishmëris që duhet ketë udhëzus vetë organi i akuzës me kundërsulme që i përkasin vetëm nivelit politik. Dua të theksoj së fundmi atë që u theksua edhe më parë pak që në të gjithë informacionet dy mujore që ne na vim për zotin Berisha, nuk kemi asnjë fakt, asnjë provë të vetme ku të citojë zoti Berisha. Madje citojmë vetëm persona tretë, shoqëri dhe aktivitetet tjera ekonomike apo financiare, për cilat as nuk ka dhjeni zoti Berisha, as nuk i nje personalisht dhe as nuk e njofim personalisht. Në këta aspekt, ne mendojmë që këtu shkeljet janë kaq të rënda procedurale dhe për fat të keq ne nuk po lejohemi që të na hapet rruga për të vijuar në gjykimin dhe në rrugëtimin tonë në gjykatën kushtetuese dhe në mandej në Strasburg. Ju falenderoj. Atëherë përshëndetje. Për sa i përket këtij